Në Serbia të kanë dërguar në erë, shiku, me mbonë informacion? Po, këm marrë detyra pej shërbimit informativ të Kosovës. Keshku i ke kry? Po, e këm kry me shumë sukses. Tash po flasim se i këm bodo vjetë. Që... cilin të më donë në ke nëj politikan të juur që javlin me përmanë? Dhe, dhe nësi Miloševici, alo ka qenë fuqi, dhe në vitin sigurisht? 2000, po kuna e 99-2000 që u konë për, për dhe më donë për qështjet e pregaditjes për Hagë. A ke arrit në informacion me anë të Miloshit të shikut? Ja, ja, me Miloshin në nuk jem po. Po jo më po, po realisht për njerëzve. E këm kryu punën ta mënyrë profesionale. Po që ta të dhash këtë liber. Po jo njerëzve, o vjone. Unë jam mjeshtër i kësaj pune. Po jo direkt, normalisht e direkt. Ja, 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 dëgja. Unë kontakte këm pas të ndryshme, se i këm ruë këto kontakte. Po në informacion, ja vëke siguru, sigurisht. Edhe nena u ka dash me ditë shumë mirë, për shamëll, qysh mi gjetë vendet ku janë, se rajshin atër shumë, për u këshin hotin, për shumë njerëz kanë rajt që janë gjallë, apo kupton, edhe njerëz vijë me shumë pare shumë. Edhe tash, për mes kjo ka qenë njëra për i dityrave, mi kuptue, kush janë ata njerëz, Allah zhvere shanena për i Serbis, po edhe shqiptarë tonë. Dhe një për i dityrave. Dityrë tjetër, u konë, mi ditë ku janë varezat në Serbi masive, që i kanë futë të dashurit tonë. Shumë çështje kanë qenë të ndjeshme e për cilat ky burrë që i kje përpara ka kryer shumë punë të mëdha edhe ja ka dërzuar shërbimit informativ. Bravo. Shikut. Bravo. Katri Veselit, Elmir Eqicës, Elatif Gosht. Bravo. Ata i kom pasë e prorë të mitë. Edhe kom punu me mburje, me krenari. E përshëndesmi si domos Elmir Eqicën, në onë e kam bek. Të më vje mirë shumë. Dar të gjitë e sigur shumë. Por deputetin... Shkurt për të apun i pyti për me ditë sa i shqiptar. Ama shumë për të vëqi që da Albin Kurti. A dhe që thojnë në thue të Albin Kurtit nuk e dho... Për të thashe të dytë i kitë lusë më më dukët. Ja, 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 ja. Albin Kurti jë më rritë me ta një hymje. 27 vjetë një hymje babën e nonën e ka aty. A i ka dole se ta shështë të ministë. Ja, kja është paradoksale kështu edhe. Parede, pa ka i dole. Albini është një djalë shumë inteligent, një njeri cili i vujtëm shumë ka dhonë kontribut të jashtëzakonshëm shumë për çështën kombëtare, a që sa ka mujtë. Tash, në këtë konceptin politik, atë spajtona me te. Ka bo gabimet shumë ta. Dëmonë, mendimi më është ajtë dhe të menon qëka do më ndudhime se po dolmi pak pëllom se këthejmë ja petë të udba qëka do më ndudhime qëka do më ndudhime se ti kogjëj djeni të Mitrovica Veriure unë e poshe edhe adita që u taku bashk nëse s'ka boj guzeme për man nuk e di për që për flet fulle me Milan Radeqici nëse s'ka boj është në nënkryetori listës sërbe po ajo është lista sërbe është e regjistrume në Komisionin Qendrorë Zgjedhore është parti politike që i ka pranuar gjitha premisat e Republikës Kosovës. Po. Ka deputet, 10 deputet i ka në Parlament Kosovës. Ai është nënkryetari i listës sërbe. Unë i them ti je bosi i listës sërbe, po ai është me letra nënkryetari i listës sërbe dhe jo vetëm me te, unë me gjithë tha. Më çudi që ti tha do informacione edhe për emisionin tonë, atë më vjen çudi që Daniel ke bu. Çka ka thonë për emision tonën? Kur të vjen ai këtu, kur të kesh ndaj mundësi, ti thot ai vetë edhe më mirë nështa. Po tha, është një emision shumë patriotik. Tha akon, po tha, njerë kanë shti do policin, që më tha, po e kanë lidhë policia, tha dy erë. Njerë tha në studio njerë kështu. Po, edhe e fletë shqipën shumë rrjedhë shumë. Daut Aradinjën, tha e thirë shpesh në emision. Po, tha që Dautin e ke posë në emision. Edhe për do tjerë, po tha që është emision i shikuar, a përshëndetje në Serbi e thrasin. Po, a? Po. Kështu që, po mënej, edhe në Serbi, këtë emisionin tënë pikësyrë kanë atje, edhe dhe një farot boshi, kështu, po, këmi dit. I sholla e këshurë dhe Vucici, si të mos kërë e këra pos me Shqipunje, a? Si të mos me Shqipunje kërë e këra pos. Qfarë koincidence, për zë, ashtë e mundshme, e këtim du të më lajmëruë. Fëllë për ukit, kush është? Êshtë... Vishë, po, mirë në emru, po, e dita që... Vishë, a guzat dhe më me interfën zguzuj, ma? Po, pi pytin... Që, së spinol.
Alo? Po flas shqip, një moment, po flas shqip se jam në emision drejt për drejt në Koishia Show, te Sadriu. Nduk e ta dit kërë dëgjum, tregova. Po po me mua që e këtu është. Da po vjen thuj, me hovenjerin. Jo, po i ka patriotikë këtu emisionin. Po çe çe po. Jo mos më abu se dha ditë më thoa e Saribur. Ja, mirë, çe bëj të kadal. Ata lo am Ja, po mos më abu se ta na thënë çe. Vetëm se kësaj. Çe po vull me serb. Ja, po se ky është malazez, nuk është serb. Po. Po. Alo? A di çe po? Po. Përshëndetje po. Se a ditë që e thohet po na një e ke pos Dautin emision e ke pos policinë Kosovës. Do emisioni patriotike na thash mos po do më na kërcënua ti. Se nas vim ka veri. Jo po po më gjë shkoj më. Hajde si duj se edhe Ovenieri po thot ambasadori Ovenieri a kini aty. A më plan me toaletë. Ha? Jo Fatmir jam. De po flasëm shqip se jam para kamera, prish punë ty a ki problem që dëgjëm. Jo, falë dhe sërbesh lirë. Se ta përkëdhej me titra. Po. Qka do më bumre burë me këtë farë zedë një ca asociaciona? Qka një të bua tjenë veri burë? Hajde, leni këto sene tjetojmë bashkët i krymë këto. Ha? A? Po dhëtë... Jo, ha? Po qëre... Mu Amerika më ka shtin listë zezë, po që ta është fillë listë e zezë dhe vërtetë. A dhe thotë kjetu i që edhe albi kurtin kanë me shme? Po për kanë mërë burë. Për kanë mërë? Ja një një krizë me për që shpiti. Po dhe ne ka rrosë sankcionet Amerika. Mërë vete për liberalizim, tu i burë i sholas në hekit. Dë gjëmë, a ta bëj një pytje, po a bën me të shumë në telefon? Nene, da ti po stavim jedno pitanje pa... da të pusti mu interfonu, da të slusha... Aja, s'po dënë në interfonu. Po. A ka mund... Po të shtjere pyjtë, të për të bëjë shqip. Qështë i kje punët me këto partitë politike shqiptore, apo... Cilat gënë ma shumë të dhujbur? Me krejt, pëhet, kontakte, këm edhe pëhet, i këm dosje dhe krejt partitë politike shqiptore me këkëm full. Po, sinqeresht, vete pyjtën e fundit, thuj, shka do të do, thuj, se jem në mision live? Jena live, edhe në më stëmarëm ku. A bon me më tregu, qështë ta mërmena, qështë ka me përfundu këvarë muhabete kështu? I që veri ju të kjo punë.